Fushata e vaksinimit antikovid Shqipëria buzëqesh do të vazhdojë me mësuesit dhe edukatorët. Në Durrës ky proces pritet të nisë ditën e nesërme në ambientet e shkollës së mesme artistike Jan Kukuzeli. Ndërsa po përgatiten listat me emrat e stafeve mësimore, janë të shumë mësuesit që nuk kanë pranuar ta bëjnë vaksinën antikovid AstraZeneca, e cila është pezulluar apo ndaluar në disa vende të botës, si Danimarka, Norvegjia, Bullgaria, Islanda, Tajlanda dhe së fundmi ka qenë Holanda, që tashmë ka ndaluar përdorimin e vaksinës AstraZeneca që I është bashkuar kësaj liste. Për shqetësimet e ngritura në lidhje me efektet e mundshme anësore të saj. Nga rreth 1600 mësues të bashkisë Durrësi të arsimit parauniversitar publik, 800 prej tyre kanë konfirmuar se do të bëhen pjesë e këtij procesi. Ditën e nesërme, nga ora 13:30 në vazhdim, në qytetin bregdetar, mësuesit do të mund të vaksinohen. Të parët janë 100 prej tyre nga 5 shkolla të qytetit. Ndërkohë, ditën e sotme në sallën Black Box në shkollën Jan Kukuzeli kanë nisur përgatitjet për vendosjen e logjistikës së nevojshme. Nga data 2 mars në Durrës kanë nisur edhe procesi vaksinimi për të moshuarit mbi 90 dhe mbi 80 vjeç, I cili po kryhet në ambientet e pallatit të sportit Ramazan Njala. Mëngjesin e sotëm nuk ishte asnjë person në pritje apo që po kryente vaksinën, ndërsa siç duket edhe nga pamjet, tavolinat ku duhet të qëndrojë personeli mjekësor janë të boshatisura. Megjithëse që nga nisja e kësaj fushate, numri të moshuarve që kanë bërë vaksinën anti-Covid në Durrës ka qenë I ulët, pallati I sportit Ramazan Njala, ku zhvillohen aktivitetet sportive, vazhdon të mbahet peng në emër të fushatës së vaksinimit Shqipëria buzëqesh. Mungesa e informacionit zyrtar mbi numrin e vaksinave të moshuarve që janë vaksinuar deri tani në Durrës ngre pik pyetje mbi procesin e cilësuar si tetë të suksesshëm nga qeveria shqiptare, ku e vetmja e dhënë për taksa paguesit është miratimi nga deputetët në kuvendin e Shqipërisë mbi mbajtjen sekret të kontratave për blerjen e vaksinave.